Sot është dite ejte, dite bardhe javes. Ju gëzu zemra nënës, ju gëzu zemra babes. Sot është dite ejte, dite bardhe javes. Ju gëzu zemra nënës, ju gëzu zemra babes. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 bajraktar. Krushit bani gati. Hajde, hajde, bajraktar. Krushit bani gati. Nis në buran se ma par. Se kardu akti. Nis në buran se ma par. Se kardu akti. Qysh e zbukuron për ver, hajde dushku manin. Qysh e zbukuron për ver, hajde dushku manin. Qash të gizohen zemën anës, që për marton djanin. Qash të gizohen zemën anës, që për marton djanin. Alhamdulillah, thotna në dujkja, ma unë sove zot, ti ke dit me pa. Zimat ma nuk di, për muja rapi, bekoje për mot, zot që fineri. Hajde, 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 hajde. Kushishe krushit thujar, kur t'vim për sokaki. Kushishe krushit thujar, kur t'vim për sokaki. Mu e njështën me madhar, se mi di maraki. Mu e mjështën me madhar, se mi ti maraki. Qysh e zbukuron panver, hajde dushku malin. Qysh e zbukuron panver, hajde dushku malin. Qashtu gizohet zemra dalës, që për marton djanin. Qash të gëzoj e zemën anës, që për marton djali. Elhamdulillah, thotna në dujkja, ma unë sove zot, ti ke dit me pa. Zimat ma nuk di, për muja rapi, bekoje për që dashurin në veti, si Hatijë Muhammedin. Pa që dashurin në veti, si Hatijë Muhammedin. U bëshit moj bjejim jam, si Aliu e Fatimja. U bëshit moj bjejim jam, si Aliu e Fatimja. Pa që dashurin në veti, si Hatijë Muhammedin. Pa që dashuri në veti, si Hatijë Muhammedin. U bëshi moj bjejim jam, si Aliu e Fatimja. U bëshi moj bjejim jam, si Aliu e Fatimja. Pa që dashuri në veti, si Hatijë Muhammedin. Pa që dashuri në veti, si Hatijë Muhammedin. U bëshi moj bjejim jam, si Aliu e Fatimja. U bëshi moj bjejim jam, si Aliu e Fatimja. Ej, do një vëllazën e besimtar, ju o një qelat dhe dar, kur t'in fmija në bilik,
prej një punës mund me i Se kështu zoti nga ka thonë Në kurano e kalon I muslimoni me u martum E i zemra tona me i bashku E i non e baba kërkojnë nusem Lipin ujo në shumë pusem A ti ku zoti e ka shkrum Pandru pajtimin s'ka me pështum Erdi dita me u bëndër E realiteti me u bëndër Biri babes po martohesh Ej prej zot bur o ti bëbohesh Ej ngove babën e shka pëthot Sensi ti mi kam dolot Jeta është si valde detit Ja mërmento edhe mretit Dite gjoti koti njoja Me pakzime shumë beloja O shumë shpejt më baron kjo jet O, gjithmon me babën s'ki me mbet E, një qtetu o t'i nderoj Hapja u derën edhe gëzoj Se shumë shpesho kanë me tartë Një ditë të zezë, një ditë të bërë Me grutone si lumir Para te jetë jetë e lirë Edhe një fjallë du me ta thonë O, i papun, o, zdu me konë E, qire punës banizme Kur të lodhë është je betit gajret Mozar gjoti nër për kot Se pas taj ikon me lot Dor shtrëngu mo mos u ban Veq me more mos me lon Shume tjerë sa o ti merë shpia E e mu shkrit o ti hajnë fnia Me shkruje ka to nuk delë boja Bjen me flete nuk merë gjumi Gajlët rjedhin o si kur lumi Merë ti fri me banu bur Shire zotit nuk ashtë kur Të ndimonaj kur doher Veç me thira të njer O, ako bujrëm, o, miku dasëm. O, hajde bujrëm. Hajde për hajë në koftë, kjo dasëm, e inshallah, me të mira, zotë ju lëshë muhabet, e bereqet, e inshallah, prasë gërë. Hajde, hajde, sënë të knojna, imi herë për harja bojna, dybe zotë ju bekoft, me mirësi jeta ju shkoft. Hajde, hajde, sënë të knojna, imi herë për harja bojna, Dive zoti ju bekoft, me mirësi jeta ju shkoft Dy bilbila ku e nojnë, dhe gëndek selam në qojnë Hajde son të krejt po shkojmë, dasëm vaut ja e shojmë Dy bilbila ku e nojnë, dhe gëndek selam në qojnë Hajde son të krejt po shkojmë, dashmë Allahut ja e shojmë
Hajde, hajde, sot e knojna, nimi her për harja bojna. Dyve zoti ju bekov, me mirësi jeta ju shkov. Hajde, hajde, sot e knojna, nimi her për harja bojna. Dyve zoti ju bekov, me mirësi jeta ju shkov. Hajde, more dhonde, hajde ti tu i kesh, te shate dhëndris, sa shkolla i me i vesh. Hajde more dhëndër, hajde ti tu i kesh, te shate dhëndris, sa shkolla i me i vesh. Trando fili qel mot mot, dhëndion ma i miri sot. Sa këto ka ujme pi, pa që gjithmon lumë të rin. Rando fili qenë motë mot, dhe drion ma i miri sot. Sa këto ka ujme pi, pa që gjithmon lumë të rin. Hajde, hajde, sot të knojna, nimi herë për hajnja bojna. Dive sot i ube koft, me misi jeta ju shkoft. Hajde, hajde, sot e kinojna, nimi her për hajnja bojna. Dive sot i ju bekoft, me misi jeta ju shkoft. Hajde, more dhonde, hajde ti tu i kesh, te shate dhëndris, sa shkolla i me i vesh. Hajde more dhëndër, hajde ti tu i kesh, veshat e dhëndris, sa shkolla i me i vesh. Bajm hajgare mu nga bet, ti thëjmë dhëndrit ban gizmet, na bevanut kena faj, karason te me qit qaj. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ومن تاب وعمل صالحا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لفدريمة دي فالندريمة دي تاكوين وبتم كريوسي تجيسيس درسا برشندت يتشوفشن بتدرقواري نتي محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلي نتي بشوكة تي ذنبية تتصيلة ديكي أبو إباسين روغو نتي ديري نتي تنجوغيمي. Të nderuar dhe shumë të respektuar të pranishëm, të nderuar shok, miq, vëllezër, dashamir, mysafir, hoxhallar, kolegë, që me të vërtet gjetët kohë na vini në këtë ceremoninë e djalit tonë. Por ashtu nuk du të marrë kohë shumë, por dua t'ju përshëndes me një përshëndetje të ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahu Gjellëshanuhu qofshin mbi neve të gjithë. Vëllezër të dashur, tash do ta fillojmë programin. Mirë po, në mes të programeve dhe të kjetë edhe fjalim që dhe të kjenë shokët tonë prej Kosove edhe prej vendit tonë qytetit, sidomos janë shokët tonë nga Ferizaj, nga Prishtina, edhe nga Kaçanik. Por ashkak nuk du të marrë shumë po, tash du t'japim fjalën tine që me të vërtet, insha Allah, dhe të na freskojnë, por edhe inshallah Allah unë Gjeleshanu u ishë përblef. Unë me kaqë dhe të përfundoj. Tash, ndëgjëm një atmosferë shpirtërore. Dëshurim në zemër e ka, si kurona s'kush nuk të
të do Vës njërë me si me pa Lumam shëpëm ty Rasul Allah Vës njërë me si me pa Lumam shëpëm ty Rasul Allah Selam Boren tan jet mon mengu
Prijete mot, ljube kofti mali zon.
Allahu i shpërbleft të lexuesit ton që na kënaqën me zërin e tyre. Tash do ta thiri djalin e dajës që ka ardhur enkas për darsmën tonë nga Amerika. E lus të vijë dhe ta përshëndet këtë darsmë. Faleminderit, shumë vështirë me folë dhe me i thonë këta fjallë mbas tyre ka të bukra që i këtë më ta. Juve ju përshëndes gjithve, të rive ju dëshërojmë të trashikim dhe isha dhe Zoti ju dhash më abet. Edhe njerë ju përshëndes gjithve, ju falenderit për besmarin të uaj përse shrujshet e përshëndes edhe Afës Jusufin për këtë eveliment të bukur që i ka marrë këtu. Disa fjallë tjera s'mun me thonë, po edhe njëherë, shumë falendire që kini ardhë dhe kini ndëru familjen, juve Zoti ja shtash se vapin edhe gjithë më në uroft. Falendire shumë edhe njëherë. Falendire, Zoti. Falendirejmë, Gjanin. Salamun, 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 salamun. Yet I'm bushed or I'm
kofshim nakhiret shafat ya rasulallah utan kofshim nakhiret shafat ya rasulallah sallallahu ala taha khairil khalqi wa ahla sallallahu ala taha khairil khalqi wa ahla sallallahu ala taha khairil khalqi wa ahla sallallahu ala taha khairil khalqi wa ahla. يمشي بدار مبني زمرن بنوتي ما يم في يا إسلام سنة كنا كمي شمر ميت سي صوت سيدية يتمن يوبن قوم قوم بمجيفة يم قصوة مشي بري Jam mesnike burzotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më të shku pe kumano, mostivari me të to, jam me vite gurbeqar, muslimane shqipëta, të nute mozo, shumë më shirë mi popullin tim. Ne jemi një trup, jemi një litar, në largo fitore, o zotë sa më pa. Jam Kosova me Shqipri, jam mesnike burzotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më të shku pe kumano, gostivari me të to, jam me vite kurbe qar, muslimane shqipëta. Allahu i shpërblef në këtë zërat e bukur, inshallah Allahu gjëleshanu gjenet i firdosin, shpërblef. Tash e ka radhën një kolegu im nga Bujanovci, është kryemam në Bujanovc, Ragmi Efendi Destan. Leta merë fjallë. Bismillahirrahmanirrahim. Unë fillim ishë u kërkoj falje se ka ftofje shumë. O për hatër të fëzit kemi marrë rrugën për Bujanovcit edhe kemi avësit. Me gjithat në ogjallar sorrim pa folë, kështu që janë isëm pak i shala nalëm dhe pak. Unë i përshëndes gjithve në selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh dhe i urojmë kolegës tonë qysh nga Siria i viteve 83 e këndej që njihemi, i urojmë këtë gazmen këti dhe gjithë familjes dhe gjithë farefisat. Dhe natyrisht martesa një ligjë zotit. Unë nuk do të flasë shumë, po s'pa këtë themi se martesa ta bëjmë pak si me dhije dhe të tjerve, tri gjera pozitive i kam, me cilat me bindje dhe iman të Zoti duhet të dim t'i përfitojmë. E para e runa autoritetin, personalitetin dhe fejnë dhe moralin e individit, e dyta e pasuron çiftin martesor, dhe e treta krijon për rreth për shtatshmërisë çifteve një jetë të lumtur. Kur themi të e para se e runë personalitetin, autoritetin, fejnë dhe moralin e individit, natyrisht se njeriu me martes krijon një fazë tjetër të jetës. Krijon përgjegjësi. Është shumë më lart nga mëkatet.
është shumë më afër përgjegjësive të familjes, të moralit dhe shumë gjërave të tjera. Këtë e dëshmon edhe hadithet të shumta të cilat Muhamedi alayhi salatu wassalam na tregon neve për to. Ndërsa se sa të rit mund të kenë një jetë më të lumtur, po edhe më të pasur, e dëshmon ajeti kuranor. Sepse Allahu në Kur'an tregon në ajeti kuranor ku thot: "Wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Allahu thot se nëse çifti ende i pamartuar, nëse ata duhen dhe vjen deri te martesa me mënyrat ligjore, Allahu thot do t'i pasuron nga mirësitë e tija. Andaj në erini sotit që kanë fillu ta vonojnë dhe praktisin martesën për arsyet ekonomike, këtheunin këta jetë kuranon. Bindu një zotit se Azreti Omeri thot në një rast kur ishet dytë martuar edhe vazhdojnë tjetët ende në gjendje në varfris, thot me juve ka diçka son rregull. Pse i thonë mirë në muminin që ka ka? Allahu thot ka garantu që pas martesës së rregull, pa tjetër duhet bëri pasur. Pse si një boj? I vërtet, pse si një boj të pasur? Që do të thot se nëse ndjeken hapat e mirë dhe të duhur, bindja dhe imanit të Zoti, pa tjetër se do tjetë jetë a mirë. Andaj, i bëjmë thirje trive tankut dhe trejave, mos e vononi martesën, mos ju shmangi martesës, nuk uzoj të imitojmë të tjerët, tjetoj ma rahat, ma qetë, ma të lirë, nuk funksionon ashtu. Ajo është katrim, sepse nëse funksionon pa kohë të shkurt, atërë mund të kalot në pjesën e parë që e thamë, humbje e personalitetit, e autoritetit, e fesë dhe e moralit. Pika të tretë është përshtatshmëria. Pa tjetër duhet kemi një përshtatshmëri mes çifteve, se këtë e kërkon edhe feja. Këtë e kërkojnë edhe të gjithë fukahat, njohësit e lamisë fikut, thot e te kafu. Për shta shmëria ose ajo barazia dhe ridiku, fillon nga ana fetare, fillon në autoritetin familjar, është edhe dhe arritja profesionale apo të shkollimi, dhe shumë të tjera. Por Muhammed A.S. që ka thot, më kryesoria është fëmë fërë bidhatit ti, shiko fejnë dhe moralin, se të tjera të të mund vinë. Tregohet një ngjarje, më në karame në zunë, më kaloj një përshtypje të mirë, të ndaj edhe me juve, thot një djali i ri nga Arabia Saudite, shkon në studime në Amerikë. Edhe gjatë studime dhe djali i pashur, një heshën i bukur, atje dashurohet me një vajzë. Dashurohet dhe da shumë sa që s'po mund të ndahën për njëri tjetrit, por familja këti gjallit konservative pake, pa dalën Saudi, janë ndaloj krejt martesin ati me atë vajzë. Po u martove me atë vajzë t'i sjemë o gjallion. Kiron halë, që ka me bo mundat, që shmundat, po në fund vendosit a ma mirë me familjen, se sa asaj do t'i thonë që s'pon. Ju arsyetu tha, nuk bom puna me sneve. Mirë pa jo të është problem, nuk do mundat. Që ka mu i tha me bo unë, që të mdoj familja jote dhe qëndroj me ty, ta nuk di. Veç, ndoshtë ata si bosh, muslimane, edhe nështë ata mbulohësh, ndoshtë ata mos të pranoj. Po peboj, tha, për ty, tha, peboj edhe ke. Ki gjali pak ju bo që e fjetër, i tregon familjes, në shpet, tha, kështu ka vendosa ju. E i bindi, dy qishta, në rejnë, nëse i bon që do, edhe këtu tha ka marrë me jetu. Po e vajza tha, unë e për islamis një kurgjo. Me mjëdhon tha, dy muja fatë, që unë ushimin dhe rohë, s'kemi fakultet, të ledzoj tha mirë për islamit, mu s'ta pranoj tha me, sukur të përmartes, për interes, po t'a pranoj tha me bindje, që edhe familja jo të le binden, se unë me bindje ka pranoj islamit. Në rejnë, kjo këthuj atje, mas i përfundona i pushimi, kjo djali shkon në Amerikë, me fillu në 7-8 studimet, edhe po takohen tash për me vendos qa me bërë.
Djali pi thot vajzës ta, çka vendose? Tha vendosa bojë muslimonë, tha dhe të mbulohen. Djali qatë shumë u gzu, që po i realizohet dëshira, e tashta kur duhet, kur mund të martohemi na. A dini qka i tha jo vajza? Tashta heq unë dhe ti tas mund të martohemi. Qka u bojë dhe tash? Kjo habit kej? U tha gjithat luft e bona, për me artha deri te ajo qka podojnë na. O pse ta ku është arsia? Se unë tha masi e lezohem islamin tha mirë, ti tha ishe shumë largë islamin. Edhe unë tha s'mun ta mardoj një bursu kur ti ka që largë ka fi islamin. Së përshtatën i tha në mo. Po qka me bo? Filo dhe ti tha lezo mirë islam, po në tha dhe ti s'fjohën, nash me të mardu. Filo i ki djali me fillu pin zero, me kuptu islamin, me praktiku islamin, por me ardë në barazi, në përshtashmëri, në advajzë dhe në martesë. Andaj, këto tri pika jo shumë të rëndësishme për të qenë një martesë sukseshme. Nuk jo të pa mundura, nuk jo të paralizushme, por jo në gjerat të cilat e bëjnë edhe një jetë të lumtur, e bëjnë edhe një familje me pasardës të lumtur. Shumë urime, inshalla Zoti i bekon, i jep të mira dhe djalit në qiftin, edhe prindve, edhe farefisit, edhe gjithë dhe Zoti u shpërblet që keni marë rrugë dhe jeni prezent gjithë dhe këtu. Falemderit shumë, falni pak fola me Zorë, po do shtam keni këtu. Selam aleikum. E përshëndesim Hoxhën e nderuar në këto këshilla, vetëm ai mund të shpërblej me Xhennet të Firdaus. Ta zhvapim këtine me zërat bukur që janë. Bushes and
Se kjo fe është drite nur I vetmi dini pranu Se kjo fe është drite nur I vetmi dini pranu Pa islan s'ka lumturi Gjithat mirat këtu I ki Shpetove të në ti arë vla Tjetër rrugë dalje nuk ka Shpetove të në ti arë vla Tjetër rrugë dalje Kur të gjosh bëlla e zan Me rabdes dhe fal namaz Shpetove të në ti arulla Në khiret dhe në këtë dënja Shpetove të në ti arulla Në akhirat dhe në këtë dënja Në nderove me didrita Me Kur'an dhe me sunnet Muhammedin ton të dashur Në ezgjo dhe pengamber Takbiri ehon, Allahu Akbar Treshtu anësat të gjithë për njëhe Njëshur kra për kra, sa shumë ka shyre Bukur si namazi nuk ka ibade I bukur qyteti me tradit fetare Që gjamia në zëskaj Ngritur si palate Na që zera kur ndëgjon E zanim minare Mu e zinat kur këndoj Në qarëshin e madhe Të këbiri e honë Allahu Akbar Treshtu alë saftë Të gjithë për njëher Njëshur kra për kra Sa shumë ka shire Bukur si namazi nuk ka ibade I madhjet I zotin Veç ti të bëjmë madhërim Veç për ti qëndrojmë qiyam Rahmanur Rahim Për ti ruku sejde bëjmë Shpresën gjithë dhe mbajmë Khajrul gafirin Të këbiri e honë Allahu Akbar Treshtu anë saftë Të gjithë për njëhe Njëshur kra për kra Sa shumë ka shyre Bukur si namazi nuk ka ibade Të këbiri e honë Allahu Akbar Treshtu anë saftë gjithë për njëhe Njëshur kra për kra sa shumë ka shyre Bukur si namazi nuk ka ibadet
E vim bamburat mëjnane, rethit dhe tit. O, dile shihni mëjnane, sqerë të mbreti. O, dile shihni mëjnane, sqerë të Disa kojshin mëjnane, disa knojshin. O, ka një letër mëjnane vi, la te qojshin. O, ka një letër mëjnane vi, la te qojshin. Ka një letër mëjnore pe qoj një vilate. O, për shtatë jeto mëjnore na presin grate. O, për shtatë jeto mëjnore na presin grate. E si mos presin mëjnane për shtatë jetë. O, le ti marin mëjnane burat leqe. O, le ti marin mëjnane burat leqe. E burat pleqë mëjnane, pleqë me mjekër. O, isha la vjeno mëjnane naj, dhe dhër tjetër. O, isha la vjeno mëjnane naj, dhe dhër tjetër. Tash e ka radhën Hoxha i nderuar nga Kaçaniku Fidaim Fazli, le ta merr fjalën. Selam aleikum. Falenderojmë dhe madhrojmë të madhen Allahu Xhelal. Vetëm atij ja shprehemi falënderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta. Ati i qofsh mi falë për çdo të mirë që ne i ka dhuru, si kur të filloj me i numru asë njani prej neve, të mirat e shumëta që ne i ka dhuru, nuk mujna me i numru. Përshëndetit dhe selamat qofshin për profetin të unë të dashur, njeriu në më paqësor të rruzullit toksor, doktorin e zemrave tona, shëfaqxhiun e parë dhe të fundit nesër kur të dalim para Allahut, Muhammed Mustafan, sallallahu alaihi wasallam. I nderuar i hoq apo zot, ju miq, ju shok, ju koleg, ju të gjithë këto që jeni prezant, unë në emën timin, në emën të familjes time, në emën të kolegëve, uroj apo Jusufit martesën e djalit, duke lutur mallin Allah që t'i bashkoj me më të mirën, ju jep Zoti harmoni, qëtësi, dashuri, lumëturi, i madhe Allah t'i begatoj me të mirat e kësoj bote, i furnizoj me evlat të hajrit, Zoti t'u jetë më barësi, dhe Zoti Gjeleshan u t'jetë i knashur me jetën e tyre. Të ndëruar vëzër dhe ju motra gjithë ju shka jeni këto, neve si besimtar, si shqiptar, kemi nevojë të fuqizojmë institucionin familjar. Dhe zaten kjo është baza, kjo është bërthama, kjo është qeliza, kjo është esenca. Nëse familje që ndrojmë të shëndosh,
edhe në shoqëri, edhe më gjërë, do t'jemi të shëndosh. Besoni që kur lexojmë dhe studiojmë historinë, e mbi të gjitha historinë e profetit Muhammed, shofim se ka bo një jetë shumë të qetë, shumë të lumtur, shumë të rahatshme. Një njeri cili kur nuk ofendoj njeri, duke përfshinje dhe bashkëshortën e vetë. Njeri cili kur nuk ngriti dorë ndaj askujt, duke përfshinje edhe bashkëshortën e vetë. Njeri cili na mësoj se ajo është gjysa kësaj dynjaje. Njeri cili na mësoj se ajo nanë dhe ajo babë janë të nderuar dhe të begatuar nga i madhi Allah që ju ka dhuru vajza. Një njeri cili na mësoj se kush i ka tri vajza, i rriti edukon dhe i marton me nderë, edhe nana dhe baba e kanë të garantuar xhennetin. Njeri cili kur nuk ndodhte me hyngë në shtëpi dhe me dal nga shtëpia, përvec se për çafimet më të ngrohta ja dhonke vajzës së vet. Njeri cili me emnat më të bukur e thriste vajzat e veta. Njeri cili na mësoj se edhe xhennetin do ta keni afër aty, e mbi gjitha e përmendi emnin Nan. Andaj të dashurit e mi, neve këtë institucion duhet ta fuqizojmë. Neve duhet kuptojmë se ky din i Zotit ka ardhur për ta kthyr gjinin femrore në një trëndafil që nuk guxon ta kput gjithkush dhe ti merr erë gjithkush, sepse ajo ka qenë një lejmon që e ka shtryur kushdo, kurdo, saherë të do. E ky din i Zotit ja dha krenarien, epitetin dhe i tha se ti je nga krijesat më të mira. Të dashurit e mi, edhe neve si prind, në këtë rast do thotë edhe hoxha i nderuar, është mundu që me bërë një përzgjedhje nga më të mirët. Një përzgjedhje ashtu qysh na mëson ky din dhe kjo traditë dhe kjo kulturë, sepse kultura shqiptare e mirëfillt askon nuk bjen në ndesh me parimet fetare islame. Andaj, ta përzgjedhësh një bashkëshortë të hajrit, do në të thëtë se ti i ke dhënë frymë jetës tënde, familjes, perspektivës. Martesa kur njëherë nuk ka qenë, nuk është dhe nuk duhet jetë pengesë për suksese. Mbas çdo bashkëshorti të suksesshëm, është një bashkëshorte e suksesshme. Ajo e cila jep shtyrje sukseseve të bashkëshortit. Kështu ishte profeti Muhammed alayhi salatu wasalam dhe kështu ishin edhe bashkëshortet e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Jeta bashkëshortore i ka dhe baticat, i ka dhe zbaticat. Mirë po, nuk ka asnjë problem që nuk ka zgjidhje. Gjitha problemet kanë zgjidhje. Mirë po, nga njëherë nuk po i studioj mirë shkaqet e problemit dhe nuk po mundohemi me i zgjidh në formën më të mirë të mundur dhe po shohim plasaritje të shumta në institucionin më të çmueshëm që është do thot familja. Edhe Muhammed Mustafaja ka pas probleme familjare, po është mundu me i zgjidh në formën më të mirë të mundshme. Besani që një dit s'ka mujt me zgjidh problemin, thot bashkëshortës së vet, Ajshe, a e thirë mi babën tënë, që ajë letë nga gjykan dhe e thrasmi. Dhe ardhë Hazreti Ebu Bekri, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam i tha urna Ajshe, tregoe problemin para qete. Aja u ngrit në këmbë dhe ja ngriti zërin Muhammedit alayhi salatu wasalam, pa jo fillot ti, a më thuje vesh të vërtetër, zante lartë. Ebu Bekri u ngrit në këmbë për tjera vajzës e vetë. Asi është e mundur që Muhammed Mustafa me janë ngritë zërë. E i dashër i unë Muhammed Mustafa e tha,
o Abu Bakr, neve të kemi thirë për të na gjuku. Nuk të kemi thirë për të na ra. Dashurit e mi, ofendimet, rahjet, ngritja dorë, nuk janë prej kulturës islame, nuk janë prej kulturës shqiptare. Absolutisht, mirë po aja është gjithmonë e nderuar dhe gjithmonë e respektuar. Trit, duhet që gjithmonë me dialog, gjithmonë duke marë shembull prindrit e tanë për jetën e tyre të lumtur që e kanë pasë, gjithmonë për të lexuar nga historia e kalumës se si kanë jetuar në formën më të mirë shokët e Muhammed Mustafas, profetët e Zotit Gjeleshanu, besoni që do të zgjidhim çdo problem që mund të na ndodh neve në familje. Andaj, sonte unë jam i gëzum shumë, njëjtën kohë i privilegjum që gjindëm para jush këtu, që po e shofa flisë bardhë këtu që e ka jeshu vendi dhe e ka jeshu darcman, po shof do thot që ashtë një bashkem nga Preshejva, nga Medvegja, nga Bujanovci, nga Shkupi, nga Kumanova, nga Prizreni Bukur, dhe jemi këtu për gëzim dhe inshallah gjithmonë takomi për të mirën e familjeve tona, për të mirën e vendit ton, për të mirën e kulturës, traditës, zakonit ton dhe për të mirën e dinit islam që është krenaria dhe nderi ynë. Faleminderit shumë, urime martesa djalit tuaj. Zoti ju nderoj. Faleminderit. E përshëndesim Hoxhën e nderuar, vetëm si një informim pasi që i ceki shumë qytete që kemi edhe prej Kosovës, edhe nga Maqedonia, të jeni të bindur se kemi edhe mysafir nga Shkodër. Unë i përshëndes edhe në emrin tuaj. Këtë shoke kjo mi qasije, lipin kope o qaj me pije. Unë shoje zemrën o vërë zotënije, sot kem dose me jo mërëzije. Unë sem se zoti e kalone, me marë nuse dhe qikë me dhone. Kemi dhënë besën, Zoti ja u be koftë martesën. O me një zonë a krejt po thrasna. O Zoti shpinë. Radhën e ka një hoqë nga Ferizaj, në knaq pak me lecim të Kuranit, aja është Ibrahim e Fendi Beqiri. E lusim, në vijet dheri këtu. Bismillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in, wa sallallahu ala sayyidil mursalin, nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ecmain. Sahar, që vije muaj Ramazanit dhe kur ta mbarojmë muajin Mubarak, muajin e begat Ramazanit, xhumaja e parë
pas muajit Ramazanit i dedikohet zakonisht 6 ditëve muajit Shawal, vlerës, rëndësisë që kanë ato 6 ditë me agjëru. E shpesh herë ndodh nuk kemi të përgatitur me agjëru ato 6 ditë. Po në përfjalimet tona, në përligjeratat tona, e zakonisht hytbe, kër ju drejtojmë gjematit, edhe kërkojmë nga ata, duke ja ofru edhe duke ja shpjegu vlerën që kanë 6 ditë e muajit Shawal, atër vetë veti ju, nga ndërgjegjja imanore, nga ndërgjegjja e besimit, edhe neve na bjen ndërmend se duhet me agjëru ato 6 ditë edhe na duhet me qenë shembull mostër në këtë drejtim. Para njave e pata një postim në rrjetet sociale, mos përgjigja në ftesë. Në Islam konsiderohet nga mëkatet. E kundërta e mëkatit, nëse veprohet në shëriatin Islam, është sevaf, është vepër e mirë. Edhe e pata atë postim, edhe ndërkohë jemi dëgju me kolegun e ndëruar Hafiz Jusufin, Allahu e shpërblet për ftesën, edhe aks të rrugor Prishtinë shko për shkaqet punimeve që po bën rrugë disa ditë, edhe më duket ende është i bllokuar, se dia është liru apo jo. Edhe i thash hoxhës, thash, nëse është në pyetje moti është i liga apo ka ngrica dhe është borë, atër dëshira ime do tjetë për me ardhë dhe me qenë pjesë e këti gazmendi, por për shkaqet motit thash ndoshta edhe mundet me dështu. E sot e shikoja motin, njëkohësisht e kujtoja postimin që e patan në rrjetet sociale, përgjigja në ftesë, mos përgjigja në ftesë konsiderohet mëkat, edhe e vendosa që mos me qenë kontradiktor në postimin edhe qëndrimet që i ka Islami. U shfrytëzoj nga rasti ta uroj dhe ta përshëndes, dhe njëkohësisht këtë akt të djalit Amarit, djalit Hafiz Jusufit, ti dëshiroj me fjalë të Zotit në Kur'an një urim t'ja bëj, tjetë ky akt asluhu thabit wa faruhu fis sama. Aty është asluha, po unë kujtam asluhu akti të jetë si ajo pema e mirë, aj druri i mirë që i ka rënjët thellë në tokë dhe është stabil gjatë jetës. Pastaj vazhdon të tukti u kule ha kulle hinin bi idhni robbiha. Edhe ajo pema e mirë, edhe ajo druri mirë, a jep edhe frytet mira. Edhe na shpresojmë që kjo akti ketë rënjët thedhë, ti ketë degët lartë me vlerat, të përqoj vlerat të larta, virtytet të larta, dhe një kësisht pjetë si ajo pema e mirë që jep frytet të mira, e ato fryte, ato trashikimtar të jenë shembull për familjen dhe për mbarë besimtarët Islam. Allahu i bekoft, Allahu i trashikoft me të mira. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. وهداه إلى صراط مستقيم.
مستقيم شاكرا të bukur. Allahu Gjeleshanu është përblet. Ta shëradhen e ka Daja i Dhandrit. E dini krejtë është Hoxha Juan Muhammed. Lusë të merë fjallë. Selamu alaikum. Emocione. Shfrytëzoj rastin që nga zemrat ju falenderoj në emrin tim, në emrin e familjes Hoxha dhe familjes Jakupi, Allahu ju shpërbleft. Unë nuk do të kallëzoj ders, as nasihat, pasi që kolegët e nderum, Allah i nderoft, tregum dhe nuk kanë lonë për mua asgjë, mirë po, me si është moment gëzimi, darsme, do të tregoj një anekdot arabije, që të qeshim pak. Një arab i kishte pas tigra. Në arabi, si që edin hoxhallarët qeshin, se edin hoxhallarët, si që edin në arabi on, i lejuar, apo e lejuar poligamia, martesa me tigra, edhe është praktikohet. Një arab kishte pas fatin, ishte martu me tigra.
një grua pak më të moshuar edhe një të re. Mirë po, një ditë për ditëve, ka dalë në qytet dhe i ka marë gratë të shetise, të gjezdise në për qytet. Në halë kishtë e rajnë grati, sepse gruën plake kishtë e pas në anën e tjath, gruën e re në anën e majtë, dhe se cile e tërhek dhe i thot, o burë, kë e do më shumë. Ajo plaka i thot, am do mu më shumë. Arabi i menqëm, se me i pas di gratë, duhet jesh kogja i menqëm. Arabi i menqëm thot, oj gru, thot, unë ti du më shumë, ti e dashurie e parë, a nuk e shes se të kam qitë në anën e tjath. Ona e djathë është më e mirë, me onën e djathë apo me dorën e djathë hash, ushqehesh, me dorën e djathë shkrumë, e unë e ti du më shumë, për ashtu të kam qitë në onën e djathë. Mirë po, ajo e reja e ndigjon dialogun edhe e tërhek nga onë e majtë. Dhe të orburtim duke dhe donat plakën më shumë. Ki i thotë më së mërzit, ti du më shumë, të kam qitë në anën e zemrës, edhe të kam më afër zemrës. Edhe njëherë, Allah ju shpërbleft dhe Allah i razit gjithve. E përshëndesim Hoxhën pak, në dhatë disa zime pak është edhe që qeshim, tash do të vapim fjallën ti në bilbilave. Rasul Allah, Rasul Allah, Nis nubura sama
se ka ardhur vaktim Ty shes bukurëm për ver Hajde du shku malim Ty shes bukurëm për ver Hajde du shku malim Ta shtu këthohet zemra nanës Që pe marton djalin Ta shtu këthohet zemra nanës Që pe marton djalin Elhamdulillah Fat nana tu i kja Ma mund so bezo Gzimat mal nuk di Për mu ja rabbi Bekoje o zot Këtë qiftinëri Pa që dashuri në rëveti Si ati gje Muhammedi Pa që dashuri në rëveti Ja ti dje Muhammedi U bashit moj mirim jam Si Aliju e Fatim jam U bashit moj mirim jam Si Aliju e Fatim jam Pa që da shuri nërveti Si ati dje Muhammedi Pa që da shuri nërveti Si ati dje Muhammedi U bashit moj bjejim jam Si Aliju e Fatim jam U bashit moj bjejim jam Si Aliju e Fatim jam Barakallahu lakuma Baraka alaikuma Wa jama Shpresat nuk i humbi për ta përfundu, inshallah. Tash radhën e ka krijimomi jon i nderuar Ejub Efendiu e lus ta merr fjalë. Shiqiro zot që nuk isha në rend më para se zhdisht tash kam thonë. Po para folsit ato shumë mirë. E gjuditën, unë vetëm do t'ju përshëndes. Bismillahirrahmanirrahim. I nderuar i Niko Qir, kolegu i Jusuf Efendi. I nderuar a familje e Jusuf Efendi. Të nderuar misafir nga Kosova, Shqipëria, Luginë e Preshevës, nga Macedonia, kolegët e mi, imama Hoxhallar, korin dhe luar, dhe të gjithë ju që jeni prezent, përshëndes me përshëndetjen e kësaj dhe dunjans tjetër, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Në emrin tim, dhe në emrën e muftiut të muftinisë dhe tovës, doktor profesor Qani Efendin Esili, i cili pak dëshirë të flakë që të prezentoj në këtë lëgëzim, me gjitha te agenda e ti ishte caktuar që më parë, që të jetë në udhëtim zyrtar, pra edhe në emrën të muftinisë dhe tovës,
unë kolegu tonë, Hoxhës së nderuar, ja uroj dashmën, ndërsa të rive çiftit bashkëtor i uroj jetë të gjatë, të lumtur, me sa më pak brenga dhe lutë Zotin që të trashëgoj. Gëzuar të gjithë dhe, selamu alejkum, rahmetullahi wa barakatuh. E përshëndesim kryeimamin ton, Allahu xhaleshanu e shpërbleft. Tash radhën e ka një hoxh me zot bukur që na vin nga Preshevë, ai është Abdulaziz Efendiu. E lusim edhe atë na lexon disa ajete kuranore. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأصحاب شهد الله أنه لا إله إلا هو هو والملائكة
الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. شهد الله اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا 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 وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا كريم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتناب عنه يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى محبتك ومحبة رسولك يا رب العالمين. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال يا رب العالمين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. فلندريمت ظلف دريمت يان برزوتنا مذروار اتسلنا قرآن في سنك në ka ndëruar dhe në ka përgëzuar duke thënë u dhe uni estegjib lëkum, lutmuni se ju përgjigjem. Paqja dhe bekimi për shëndetje dhe selamet tonat për zemër ta qofshin mbi më të dashurin dhe krijesën më të përsosur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili na përgëzoi duke thënë kur besimtari apo besimtarja i ngrihin duart lartë dhe i lutën Zotit, Zoti madhëruar nga mëshira dhe bujaria që ka, nuk u akthen duart thatë. Falëndrimi takon Allahu Gjellëshanhu, i cili thot në Kur'an, Allahu ju krijoi prej dheu, mandej prej një pike uji e pastaj ju bëri qift. Përshëndetjet qofshin bi Muhammedin alaihi salam, i cili thoshte, martohuni dhe shtohuni, se unë do të mburrë me ju në ditën e gjykimit. Kurse mëshira dhe bereqeti Allahu Gjellëshanuhu qofshin mbi këtë familje dhe mbi këtë qiftëri që e kanë momentin më të rëndësishëm në jetën e tyre.
Martesa është e shenjë dhe askush prej njerëzve nuk u zonë të aprish atë që e ka lidhë Allahu Gjeleshanu. Andaj me sinceritet që del nga shpirti i drejton Zotit dhe i themi, o Allah, bekoje këtë qiftëri. Jep ju atyre dashurit sincer, respekt, besnikri dhe harmoni shpirtrore. Largoje prej tyre nga tresat, mashtrimin, rënën, urrejtën, gjelozin dhe tralltin. Të lusim, o më shiruas, që të japë shëndet plot, fëmit shëndoshet zhuart, që do të ndjekim rrugën tënde të drejt, e jo të djallit të malkuar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma jesifun, wassalamun alel mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. El Fatiha. Misafir të nderuar, këtë program përfundoj. Inshallah Allahu Gjeleshanu i pranon këtë dua që i bani hoxha i nderuar, edhe Allahu Gjeleshanu hu birit tim edhe qiftit u dhasht jetë të gjatë. Po ashtu nuk duhet me ju haru edhe juve se keni pas durim pakës, me siguri do të shpërblehen. E Allahu Gjeleshanu u shpërbleht për durimin që patëm. Me qëka që do të përfundojmë këtë program, edhe tash është e koha e hajes ose pijes, urdhronit. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, lillahi al-Fatiha.